Urimet bashkë me lëvdata të mërkurën i patën me bollëk. Kjo zorse është ajo çka më me qef policët e Kosovës do të dëgjoni në 24 vjetorin e institucionit për të cilin punojnë. Këta që 7 muaj po presin lajmë rreth shtesave për rrezikshmëri, që s'po u dalin nga kur hyri në fuqi ligji për paga në shkurt të këtij viti. Afat, kur u pyet për këtë, nuk dha ministri punëve të brendshme, vetë se u lavdua për përmirësim të kushteve për të uniformuarit. Po shihen përmirësime në pajisje, në mjete, ka përmirësime edhe në të ardhëra, në benefitet e tjera, por pa tjetër se ka hapësirë për të bërë më shumë. Mungesa e kësaj shtese është një nga arsyet pse policët po demotivohen për punën e tyre. Një pjesë e pjesëtarëve të policisë Kosovës pikërisht për shkak të paknasive kanë filluar të japin dorëheqje. Deri më tani vetëm për vitin 2023 kemi mbi 50 dorëheqje vullnetare që kryesisht janë nga paknasitë. Por ka edhe kërkesa tjera më të mëshme. Pa sigurim shëndetësor dhe jetësor, pa ligjin për pensionim, pa shujt, pa udhëtim. Megjithatë, edhe për realizimin e tyre, kujdestarët e rendit të sigurisë duhet të presin ende. Gjitha këto janë në kuadër të angazhimeve, në kuadër të angazhimeve tona për të plotësuar.